Partia Socialiste ka mundur t'i formalizoj disa sektor cilët ka nevoj shumë të konsolidohen. Unë dëshiroj shumë që zbashku me kryeministin Rama, i cili do tjetë deputet i qarku Durrësit, fal eksperiencave që kemi në drejtimin e bashkive, kryeministri si ish kryetar bashkiet i Ranës unë i Durrësit, të mundemi të ndryshojmë disa gjërat cilat tashmë unë i kam prekur dhe i kam shumë qarta. Faleminderit.